Në këtë rrug u filua puna vitin e kaluar, por punimet këtu në rrugën Skënderbeu në Gjakov nuk kanë përfunduar ende. Vonesat në rregullim të saj kanë shkaktuar pak naci tek banorët. Shumë rrezik është, le për të mbaj po edhe për fëmijë. Se o probleme si s'ka trotuar, s'ka diçka përmes, po inshallah do Zoti më shpejt i kryen, si në rrezik pikëm edhe fëmin edhe veten. Po duhet më dorë zakonisht sukur çifti asaj gruas kur është atje, që e midisit asfaltit ec. Telashi na ka shkaktuar mjaft, sidomos ne për në qemi nona, edhe po duhet me shku rrug shumë më larg për më miro nëse kemi punë diçka këtu. Rrezik mund ta shosh edhe vet, rrezik është jashtëzakonshëm sepse po duhet me ec përmes makinave. Një tjetër qytetar insiston në kryerjen e punimeve sa më shpejt. Nuk duhet me bon hesapa të lafi kurse në kanë rreqë. Se pengojnë, ajo pengojnë, penges, po duhet mu kryer diçka kur se nisë. Po pengesa nuk ka kur gjumë. Kritika ka edhe grupi më i madh opozitar në këtë komunë. Nuk është do ketë ndonjë zgjidhje për banorët e lagjeve, por vetëm ndërhyrje estetike. Megjithatë, as këtë ndërhyrje estetike s'po mund ta shohim se punimet tashmë nuk janë kryer ende dhe edhe pse premtimet fillestare kanë qenë që kjo do të kryhet brenda 3 muajve. Nga komuna nuk pranojnë përgjegjësinë për këtë ngjecje, por fajin e hedhin te dikush tjetër. Projekti ka pas disa vonesa, po jo për fajin e komunës, për fajin e infrastrukturës nëntokësore, të cilat operatorët ekonomik, konkretisht Këru, Gjakova, Keci, kanë qenë të obliguar të ndrojnë disa gypa dhe si tu i sjellësit ashtu dhe të kanalizimit, po ashtu dhe të rjetit elektrik. Për këtë rrugë, komuna e Gjakovës ka ndarë mjetën në vlerë prej 300.000 eurosh.